Ushtrimi 16. Jepe pikat A dhe B. Pika A ka koordinata 1, 1. Pika B ka koordinata 3, 3. Kërkesa e parë thot gjeni koeficientin këndor të drejtës AB. Për të gjetur koeficientin këndor të drejtës AB, në fillimisht duhet të gjejmë ekuacionin e saj në trajtën e thjeshtë y varës me kx plus t. Dhe koeficienti para x-it është pikërisht koeficienti këndor që kërkojmë. Meqense njohim koordinatat e dy pikave, ekuacioni drejtës që kalon nëpër dy pika gjendet x minus x i as për mbi x i b-s minus x i as varës me y minus y i as për mbi y e b-s minus y i as. Zëvendësojmë atëherë koordinatat, ekuacioni do ishte x minus x i as është 1 për mbi x i e b-s që e kemi 3 minus x i as varës me y minus 1 për mbi 3 minus 1 që janë koordinatat e pikave për a dhe b. Atëherë do kishim x minus 1 për mbi 2 varës me y minus 1 për mbi 2. Dyshi me dyshi thjeshtohen dhe kemi x minus 1 varës me y minus 1 prej ngarjes y varës me x sepse minus 1 plus 1 del 0. Atëherë, me që ky është ekuacioni i drejtës AB, po e shënojmë këtu. Koeficienti këndor, që është koeficienti para x-it, shohim që është i barabartë me 1. Drejtza në fakt y varës me x është përgjysmëria e kuadrantit të parë dhe të tretë të planit koordinativ. Kërkesa tjetër thotë shkruani ekuacionin e rrethit me diametër AB. Pra në qoftë se ky do ishte diametri AB, duam ekuacionin e rrethit me këtë diametër. Ekuacioni i rrethit shkruhet x minus a në katror plus y minus b në katror varës me r në katror. Ku a dhe b janë koordinatat e qendrës, ndërsa r është rrezja e rrethit. Meqense diametri i rrethit është segmenti AB, ku ne njohim koordinatat e skajeve të segmentit, ne duhet të gjejmë koordinatat e qendrës, që në fakt është mesi segmentit AB, dhe gjatësinë e rrezës që në fakt është sa AQ-ja. Atëherë, për të gjetur koordinatat e qendrës, shfrytëzojmë njohjen e koordinatave të skajeve të segmentit. Meqense Q-ja është mesi AB-s, koordinatat e